Me qënë se sot është edhe për vjetori i tërmetit të mjaftë fort edhe të rëndë edhe tragjik që mori 51 jetë të qytetarëve tanë vitë më parë dhe që shkatroi banesat dhe pronat e aq shumë qytetarëve të Krujës, të Kulbinit, të Durrësit, të Kavajës, të Tiranës e kështu me radhë. Solidariteti më thellë për gjithë ta cilët jo vetëm ende mos zgjidhjen e çështjes, por edhe të ndihmës së vazhdueshme dhe jetojnë ende kushte të tashmë ka hyrë, por ishte edhe kushte dhe më të rrezikshme për rënën e imunitetit të 19 nësishme të shtohen gjithë për pjekë sa më pak propagandë, sa më shumë transparencë ose dëshirë të gjithë ata si në të ndërtesë të anesë si da të vëndë më parë. Faleminderit.